Ne super track të cilin kemi mujt me dëgju së bashku, por keni mujt me ngu edhe këngë tjera të cilat i kemi përzgjedhur për ditën e sotme, ashtu siç edhe ju kemi paralajmëruar në pjesën e dytë të këtij emisioni do ta kemi mysafirin në studio, mysafiri veç është këtu. E kemi një mysafir që tashmë kemi edhe si shok atë, po ngucëm ka pak. Është Besmer Vokopola, i cili vjen si koordinatori artistik i Rom Loha International Opera Festival. Do të flasim për pikërisht për këtë festival që këtë vit vjen me një temë tjetër e që thuhet ose që thot play music not war. Bes, mirë se erdhe. Mirë se erdhe Bese. Mirë se u gjeta çuna, gjithmonë kënaqësi që t'jem këtu me ju. Kënaqësi edhe për ne me këngë këtu, edhe kënaqësi me diskutu për një festival të operës i cili me të vërtet prej vitit në vit po shkon të bu edhe më interesant, po shkon edhe të shtu gjëra tjera, si për shembull këtë vit që veç është shtu edhe një performancë, nëse më i thonë kështu performancë ose një ekspozitë e fotografisë me Fadil Berishën, e cila vjen në kuadër të festivalit, apo shohim që ka dalë edhe me një staz tjetër, nëse mund të thonë kështu, që tash ka edhe ekspozitë, po a do të jetë kjo e para ose a do të jetë kjo e para dhe e fundit, mbetet të shihet edhe mbetet me kuptuar më shumë prej teje. Në fakt, ne me ekspozita kemi nisë edhe vitet e kaluara. Kjo është ekspozita e tretë, mos gaboj që bëjmë. Vitin e kaluar nuk kemi pas ekspozitë. Okay. Por ne mendojmë gjithmonë që arti dhe format e artit duhet dialogojnë me njëra tjetrën. Pastaj edhe nga një dëshirë, do thoya, themeluesit të festivalit, Zoti Ramlaj, për gjithë punën që Fadil Berisha ka bërë, besoj për gjithë shqiptarët, unë nuk di të ketë një person që të ketë vajt në Amerikë dhe se ka bënë fotografi, se ka bënë fotografi. Dhe për gjithë mbështetjen dhe për një karrierë që është mbi 4 dekada dhe për faktin që s'kishte pas asnjëherë një ekspozitë në Kosovë, besoj që ishte shumë e nevojshme. Dhe ne në fakt kështu e çelëm festivalin këtë vit, edhe më pas Fadil Berisha bëri edhe një masterclass me fotografët e rinj, që ishte një aktivitet e risi, duke qenë se ne bëjmë zakonisht masterclasse për këngëtarët, po këtë vit vendosëm që pse jo t'i jepni mundësinë edhe të rinjve, të cilët mund të kishin, po themi, ato përvojat e para dhe të shihnin se si çfarë do të thotë të punosh me një mjeshtër siç është Fadil Berisha. Dhe në fakt këtë vit, siç po thoj edhe ti, festivali është në radhë parë shumë më i gjatë, sepse ka nisë me datë 4 dhe mbaron me datë 29 korrik, është hera e parë. Është gati një muj. Është një muj festival dhe me thënë drejtën këtë vit jemi mobilizuar që jo vetëm ato, po themi, mbrëmjet tipike që tashmë përbëjnë koncerte të cilat janë stabilizuar apo janë njihen nga publiku, jemi përpjekur të cilëm dhe disa forma tjera edhe për t'u afruar edhe me publikun e ri, siç ka qenë në fakt një aktivitet që kemi bërë para ca ditësh me datë 10 që ishte open mic karaoke. Donim ta testonim dhe të shihnim nëse vërtet njerëzit do na bashkoheshin, jo vetëm që na u bashkuan, po arrita këndova edhe unë, dela tik shkoj. Dole edhe kur arrita me këndu dhe unë, besoj që ka shpresë për gjithë. Dhe me thënë drejtën, shërbeu në një farë mënyrë dhe si një lloj platforme për të zbuluar talente, se me vërtet kishte artist, do thoja, unë do i quaja tashmë artist, cilën erdhën dhe performuan dhe na befasun. Kështu që kjo është në fakt edhe në kuadër të misionit që ka Fondacioni Ramlaj, që përpos lidhjes apo sjelljes artistëve më të mirë sa i takon artit operistik në Kosovë, duke bërë Kosovën pjesë të atij rrjeti të qyteteve europiane ku zhvillohen festivale serioze, le ta themi kështu. Në të njëjtën kohë të krijojmë ura dialogu me zhanre tjera muzikore, pse jo, muzika është për gjithë dhe ne edhe me këtë temën që kemi këtë vit që unë sot e mbaj në t-shirt, play music not war, vërtet mendojmë që muzika është ajo gjua që solidarizon, që na bashkon, që na ndihmon të jemi edhe pak më të mirë, pse jo. Ja, vetë shumë kaq një kritike kam për ty se edhe vitin e kaluar ke ardhur me një bluz që ka qenë në festivalit, na ka thonë që kemi na i pru edhe neve që tash na prapti me një bluz, na pa bluz. Ani, sa të mbarojmë intervistën. Do me shku sprint me marr më e loj, po e loj, merre. Pak me nguz kallzom çysh po shkon festivali vetë se ka nisë nesër do të jetë një prej ndoshta më thon netve si kryesore kështu që kulman në festival është
Nexhmia Pakarusha. Patjetër, është një mbrëmje, është ajo mbrëmja që publiku jon mezor e pret, sepse ne çdo vit i bëjmë një homazh bilbilit muzikës shqipe, siç është Nexhmia Pakarusha, dhe përpiqemi që të sjellim një frymë të re atyre këngëve që besoj njohim që të gjithë. Dhe nesër kemi koncertin e parë i cili do të jetë në Prishtinë, hapësirën e jashtme të bibliotekës kombëtare në orën 20:30 dhe më pas kjo mbrëmje do udhtoj në Ferizaj me datë 16, në sheshin Adem Jashari dhe në Istog në Parkun e Qytetit me datë 18 në orën 20 në orën 20, më fal. Këtë bëjmë gjithmonë për të decentralizuar, po themi, ofertën kulturore. Ne dim që Prishtina ka shumë aktivitete, ka shumë festivale, po pse edhe qytetet e tjera të kenë mundësinë që të shijojnë dhe të njihen, po themi, ose të rikujtojnë këngët e mëdha dhe të bukura të Nexhmie Pakarushës, dhe kemi 4 artistë shkëlqyer, siç është Alma Bektashi, Malvina Lika, Liridon Sadriu dhe Samir Sheu, të shoqëruar nga Pakarusha Band, siç e kemi quajtur këtë vit, ku aranzhimet janë bërë nga mjeshtri Shpëtim Saraçi, kështu që do të kenë mundësinë vërtet të çojnë atë kolanën e këngëve më të bukura të madhes Pakarusha. Kështu që jemi në fazë provash, në fakt unë fill mbas kësaj kemi provën gjenerale sot. Mos shka dhe aty me Knut Lutna, aty mos tento. Që aty jam prapa kuintave. Aty mos tento aty. Nuk do kënoj. Tregom përpas Nexhmias, është zgjat festivali edhe po shohim që po lëviz edhe në përvene tjera të Kosovës me një mbrëmje të tillë si për homazhin e Nexhmie Pakarushës, apo sa i përket koncerteve operistike të cilat mbahen në Prishtinë, ka më pas lëvizje edhe në qytete të tjera, me përfshi edhe qytete të tjera, a do të jeni edhe në qytete të tjera, qysh është pak a shumë i planifikuar, ato e ditë që është një periudhë goxha e gatë për qëndrimin e festivalit në Kosovë. Në fakt, turin për këtë vit e kemi në këto 3 qytete me mbrëmjen e Nexhmie Pakarushës, po më pas, në fakt, ne me datë 18 jemi në Istog, po ndërkohë një pjesë tjetër e stafit përgatitet sepse nis masterclassi për këngëtarët e rinj nga data 18 deri me datë 24, ku Dario Russo, që është një mik do thojë festivalit që kthehet për herë të dytë, ndan eksperiencën e tij me të rinj të cilët janë përgjigjur thirrjes son publike për të qenë pjesë e masterclassës, e cila gjithmonë finalizohet me mbrëmjen që ne i quajmë New Generation me datë 24 në teatrin kombëtar, ku të rinjt shpalosin dhe tregojnë se çfarë kanë mësuar, po themi, nga kjo javë pune me mjeshtrin Russo. Vazhdojmë më pas me datën 20 sërish në hapësirën e jashtme të bibliotekës kombëtare me Young Classics, sepse do të kemi korin dhe orkestrën e fëmijëve dhe të rinjve Amadeus, të cilët po shkëlqejnë edhe po shkëlqejnë gjithashtu edhe në Evropë, po shkëlqejnë një kor fantastik. Janë fakt bashkëpunëtorë tan të vegjël më të mirë, do thoja, dhe ne çdo vit është kënaqësi vërtet që çojmë se si ata po rriten, po edhe se si po themi edhe po eksplorojmë një program artistik i cili këtë vit është vërtet shumë i pasur, sepse shkon nga klasikët botror te meloditë e Disneyt, kështu që jo vetëm fëmijët dhe prindërit, po besoj edhe ne që duam kujtojmë çka ato momentet kur kemi qenë fëmijë dhe kemi qenë të lumtur, pa celular, edhe thjesht shikonim ato kartona, të kënaqeshim. Kështu që besoj që do jetë një mbrëmje që do na kënaq të gjithëve. Më pas, me datë 22 jemi sërish në hapësirën e jashtme të bibliotekës kombëtare në orën 20:30 me 6 gentlemen nga Italia që quhen Cosimo and the Hot Coals edhe sjellin jazz, po një jazz do thoja me pjesëmarrje, sepse djemt nuk janë këto muzikantët të cilët thjesht performojnë, por bisedojnë me publikun, krijojnë dialog, edhe besoj do jetë shumë vështirë për të qëndruar të ulur në poltrona, po gjithë do kërcejmë nga pak. Dhe më pas sigurisht kthehemi me datën 26 korrik me Opera Night, ku është mbrëmja thellësisht dedikuar artit lirik, dhe kemi një çik të Kosovës që është Elbenita Kajtazi, një soprano që po bën një karrierë vërtet të rëndësishme kudo në botë, dhe rikthehet sërish një tjetër mik i festivalit, një tenor me famë ndërkombëtare që këndon në teatrët më të rëndësishëm në botë, siç është Charles Castronovo, dhe këtu do të kemi një gërshetim si të repertorit operistik, po edhe disa momente shumë të njohura nga musicallat më të famshëm.
Dhe sigurisht do ta mbyllim me datë 29 me gala mbrëmjen Ramla and Friends në sheshin Skënderbeu në orën 20:30 ku tenori ynë mbledh si gjithmonë miqtë e tij dhe këtë vit kemi 3 yje të botës së operës, kemi sopranon spanjoll-amerikane, Vanessa Goitoksea, kemi mezzosoprano Stepan Kapuchalkova dhe bas baritonin Luka Pizzaroni. Këtë të fundit se mbaj mend që vjet ju kam pas thënë për Anita Rashvelishvilin që do thoya Lady Gaga e operës. Luka Pizzaroni mbas është Bruno Mars. Bruno Mars, Kanye West. Bruno Lady Gaga, Bruno Great Merani, Bruno Great Merani, por opir jena nishat mos janin. Patjetër. Plus investon Roma, s'ka nevojë. Ama ky loj. Po. Loj, i vërtetë. Në fakt, galaja është një aktivitet që sigurisht përmbyll të gjithë këtë rrugtimin ton dhe dua të theksoj dhe faktin që të gjitha koncertet që realizohen, të gjitha aktivitetet janë falas përveç galas, biletat e cilës gjenden në ravetravel.com dhe është një lloj, po themi, kurorëzimi i gjithë këtij një mujori me aktivitete dhe do të kemi sërish privilegjin të bashkëpunojmë edhe me orkestrën e Radio Televizionit Publik Shqiptar që vjen enkas nga Shqipëria, kështu kemi edhe një lloj dialogu midis institucioneve kulturore në Shqipëri dhe në Kosovë, gjë për të cilën ne kemi qenë shumë gulmues qysh nga themelimi do thoja i festivalit dhe kështu edhe ky korrik operistik në Prishtinë, besoj që do të mbyllet edhe një korrik tjetër. Patjetër, madje po bëja humor me një të njohurën time e cila është çike Prishtinës, po jeton në Tiranë dhe më tha, je kthy prapë në Prishtinë, thash, korriku është i Prishtinës. Korriku ne kam bele keni shumë të mirë, është një muj i lezetshëm. Është një muj i mirë për ty. Me X shumë jeni tu jek atje në Tiranë. Në anën tjetër, po duam ta bëj edhe një tjetër pyetje, po e shoh që gjatë këtij diskutimi ose gjatë këtij muhabeti që po bojna ka pjesëmarrës të cilë po vinë për herën e dytë. Po vinë për herën e dytë në Kosovë, sa është e rëndësishme për ju si festival që ose çfarë ndjenja është për juve që me kthy njerëz të cilët kanë qenë vetë më herët ose kanë qenë vitet e mëparshme edhe me vetë dëshirën e tyre me ardh, për shembull për me bëni masterclass vitin e kaluar nuk kanë qenë të bëni masterclass, por tash kanë thonë okay, kemi kaluar mirë ose çka do të qenë çështjet, mundemi me bëni masterclass. Sa është e rëndësishme kjo me pasja arritje të festivalit. Shiko, ne vetëm na gëzon kjo gjë sepse në radhë parë do me thënë që janë larguar me një shije shumë të mirë, se ndryshe nuk do kthehesh. Normal. Dhe kjo është një nga ato po themi arritjet tona më të mëdha që përpos realizimit të aktiviteteve me sukses, për ne është shumë e rëndësishme fryma, energjia që krijohet, ne jemi një staf i ri dhe ka shumë energji të mirë. Unë e them dhe personalisht, unë sa herë vi dhe bashkohem me gjithë pjesën tjetër të stafit, më duket sikur zgjohem. Dhe këtë energji të mirë e transmetojmë dhe tek pikërisht të gjithë mysafirët që ne mikpresim dhe jo se për nga rëndësia ne nuk i ndajmë, por thjesht për të thënë që këta janë artistë që performojnë në institucionet më të rëndësishme dhe kanë një agjendë që është kaq e bllokuar, sa që është vërtet shumë e vështirë që ti gjesh një periudhë për t'i pasur dhe ata mobilizohen që pikërisht disa ditë t'ia dedikojnë Prishtinës dhe sigurisht na lumturon sepse më pas bëhet dhe për ne puna më e lehtë qoftë për të tuar dhe artistë të tjerë në një farë mënyrë sepse fjala hapet. Artistët me njëri tjetrin komunikojnë sepse janë tërkohës në udhtim dhe takohen në teatro në produksione të ndryshme dhe ajo puna pastaj që ne nisim direkt mbasi mbaron festivali për vitin tjetër për edicionin e 7 na bëhet edhe në një farë mënyrë më e lehtë sepse tashmë festivali është stabilizuar, e ka krijuar identitetin e vet dhe ne vetëm shohim që ose më saktë ajo që është më e rëndësishme për ne është që pikërisht këtë standard ta mbajmë dhe vetëm të sjellim muzikë të mirë, aktivitetet të cilat kanë kualitet edhe që japin një po themi mesazh dhe ndikojnë në zhvillimin e audiencave të së ardhmes. Besmer, po më duket që kadal-kadali kemi thonë krejt informacionet sa i përket festivalit edhe besoj që ata që po na dëgjojnë, po edhe ata që kanë me mujt me pa pastaj intervistën në gjitha platformat e Urban FM-it, kanë me marrë gjitha informatat edhe me mujt me qenë pjesë e këtyre ngjarjeve të cilat kanë ndodhur gjatë festivalit. Ne vetëm i mirëpresim. Ja, me duar hapur. Me duar me zemër me gjitha. Unë ju garantoj që Besmiri veç në open mic ka knu, nuk knan kërkon tjetër, hajde ne me fol, me knu nuk knan. Ti jeni të sigurt. Besmer, faleminderit shumë për kohën e kënaqësimit pas studio. Faleminderit dhe juve.